Fuqin e saj për t'i ofru qytetarëve një zgjidhje për problemet e tyre sociale ekonomike, ose për kërkesat e BE-s për ndryshime kushtetuese, të gjithë fushatën e ka bazu për mes sulmeve ndaj BDI-s, realisht ne që i njojmë rrethanët, për mes sulmeve ndaj shqiptarve, thjesht se shqiptarët kanë shumë pushtet dhe e kanë marrë si thu shtetin në kontrol. Pra, dhe hera e parë është që Zoti Sela, Zoti Thaçi, e sidomos Zoti Ali Ameti, që nuk ishte mësu ka ko me një gjuhë aq të ashpër që përdori kundër liderit të VMRO të PMN-s. Dhe kjo situatë dhe ky zhvillim në Maqedoni, unë besoj që do jetë shumë interesant pas datës së zgjedhjeve. Në ndërkohë, opozita e bashkuar si thu shqiptare e vetëdijshme që do t'i humbë këto zgjedhje, paktën gjithë anketat e thonë këta, për shkak të krahas fuqishme të Zotit Ameti, në varë forme asnjë llap ose asnjë fjalë nuk ka thënë deri tash ndaj këtyre sulmeve që ju bën goxha të ashpra nga vokabulari i Zotit Mickovski, i cili ç'është e vërteta edhe për çështjen kryesore të kërkesës së BE-s për ndryshime kushtetuese është refuzuar, siç ishte më herët si opozitë. Edhe aktualisht. Kemi parë një përgjigje të fortë nga Zoti Ali Ameti, duke i treguar edhe çfarë ka ndodhur në përballjet e të shkuara, por edhe duke i bërë apel që të mos kthehet tek e shkuara, sepse dihet se si do të jetë ajo. Po, pak minuta para se të lidhemi, ishte edhe kundëra Zotit Mickovski ndaj Zotit Ameti, i cili ndër tjerat i bën apel opozitës shqiptare që të bën gati se bashkë me ju do jemi në qeverin e ardhshme, dhe fjalimin Ali Ameti duke cilësuar si një reakcion të ti ndaj humbjes që si pas ti që mund të jetë nga opozita shqiptare. Pra, ai e ka deklaruar se është gati të bashkëqeverisë me opozitën shqiptare, nga ana tjetër sulmon komunitetin shqiptar në Maqedoni. Po, përmes se ne kemi këtu shumë të qartë, do të thotë përdor BDI-n për të sulmu komunitetin shqiptar, sepse logoja si në çdo tubim, në çdo debat televiziv te kjo parti dhe mobilizimin që e ka bërë të elementit nacionalist, kryesisht anti-shqiptar dhe anti-bulgar, është se shqiptarët e morën shtetin, për shkak të pozicioneve të fuqishme që kishte për herë të parë BDI-a, do të shqiptarët e Maqedonisë, duke filluar nga kryeministri aktual dhe ministrat e resorve kryesor të vendit.